Pranvera dramatike e vitit 1999 të subjekti librit publicistik Kronik Lufte e Qytetit pa Luftë të gazetarit Bashkim Shala. Libri flet për humanizmin e treguar nga populli i qytetit të Kuksit në ato ditë të vështira mikpritjet e eksodit kosovar dhe për rolin esencial të gazetarëve në pasqyrimin e ngjarjeve. Zgjedhja e luftës në Kosovë si ngjarje më e rëndësishme e shqiptarëve e shekullit të fund shekullit 20 edhe atëherë kishëm pak përvojë. Kam qenë vetëm 3 vjet gazetar me mungesa teksuar logjistike. Ambasadori në detyrë i Kosovës në Shqipëri, Syl Ukshini, foli për rëndësinë e këtij libri në përcjellje të sinqertë të ngjarjeve tronditëse që pllakosën Shqipërinë dhe Kosovën në pranverën e 99-s. Rrëfimi që sjell, narrativa që sjell bashkimin në këtë libër, padyshim që jep një kontribut të jashtëzakonshëm për pasurimin e kulturës së kujtesës së kombit ton në ditët më të vështira që ka përjetuar kombi. Kur them kombi, po bëjm fjalë për gjysmën e shqiptarëve jashtë Shqipërisë lëndëneze. Kronik Lufte e Qytetit pa Luftë është një faktografi mjaft e dobishme në lëmën e gazetarisë shqiptare, pasi sjell në mënyrë transparente ecurinë e ngjarjeve nga syri një reporteri, duke u shndërruar në manual për gazetarët e rinj. Shumë suksese i dashur bashkim në libra të tjera.